Asociacione shikues të nderuar. Teomani kundër Arbenit, i njohur si Babique. Babika. Interex edhe për 8 mars zbritje, oferta speciale, për dhurata nga ato ma simbolike deri te ato ma, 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 ma me lezet, kështu krejt ka zbritje për çika, për shoqe, për nona, doni me bo një surprizë, Interex bukur lirë mirë Interex gjithmonë ekstra mirë ekstra lirë faleminderit Interex faleminderit Art Motion edhe Prince Cafe A B C D po ja nisim me Teon a u kry vlla qysh thoni hajde Teoman B një B një çka po thot Bënishi truri mm. Tutje. Ben. B3. B3. Vllai. Vllavi. Vogël. Vllai i vogël, truri i vogël. Për pak. Teoman. C një. C një. E gjeti Teo. E. Shpend. Te B-ja i zosh me qenë i madh. Bravo Teo. I madh, gjumash i madh, shi i madh, trur i madh dhe vlla i madh. Big Brotheri. Teoman, shpend, çka kishe thonë? Shtegtar, shtegtim. Shtegtar, bravo, jo, Ben. C4. C4. Shpend dhe sport. Tutje. C3. C3 po thotë Teo. Rrym. Shpejt. Shpendi shpejt, sporti shpejt, rrym mm. shpejt, okej, jo. Bravo Teo, Ben. C2. C2. E tash, që po ndihmoj pak Babik, e kundërta e zjarrit, tash e kundërta. Armiku i zjarrit. Okej. Okej, e gjeti Teo mo. Uji. Po. Po pra, shpend uji, rrym uji, sport uji, zjarri si armiku i ujit. I madh edhe uji. Tutje. Teo. D4. D4. Titull. Titull. Tutje. D1. D1. Kampionat. Hajde, tash mujshim me gjetë. Tutje. Tutje. Hajde, D3. D3 Teomani. Online, domethonë, po shkojmë që është një farë loje që mund është me lujtë edhe online, jo veç kështu, fizikisht. Zgjidhja D, mos është shah? Bravo! Titullit një moja? Kampionat. Po që the online, kampionat. Bravo, kampionati shah, titull është shah, mbret. Mm. Shahu i madh, uji, çka kishe thonë? Shahu, uji i madh. Tutje. Ben? A4. A4. Parfum. Arom. Arom, mirë, po jo në këtë rast. Teoman? A një. A një. Mik, shok. Çka mund të më konë, Babik? Po po, për dy jo, te oj herë. Te zgjidhja A, kisha thonë shpirti. Mm, uf, sa mirë ki menu. Pse shpirti me parfum? Mik i shpirtit, qa po di, ma shumë ma asocioj veç mik. Që aty pari je Teoman, ma vonë e gjonë, besoj, ose që të hapsirë Arbeli. A? 3. 3. Kujtim. I mirë. Okej, edhe pak, Teoman. Hajde, A2. A2, dyqan. Qysh edhe një? Dyqan, I vjetër. I vjetër, mik i vjetër, kujtim i vjetër, parfum i vjetër. Jo. Ferrari. Rolls Royce. Ermenegildo Zegna. Tesha. Uh, diamant. Po kjo gur? Jo. Jam ka të përmend një sene që që Jam brand, për shembull, është brand. Po, brand, po, po, është përpos që kualitet, çka ka brendi? Çka karakterizon? është kualitet, bukur, këtë, këtë edhe? Kush kushton? Mm -hmm. Që i bie? Mik i shtrajt. Mik i shtrajt, dyqan i shtrajt, kujtim i shtrajt, parfum i shtrajt. I shtrajt, i madh, uji shahu. Besa të foli këta, ku kishim me shku stafi të Agonia? Lokal na ki thirrë Agona? Ha? Kur doni? O, pa para, ha, mu knaq, ha? O, loqka. Alfa Bar, a pat emnin? Në Reshtan. A, këta ishin konë ta stafi, ha? Mu s'më kanë kallzu. O, dhe promin konë të këthy për transmitimi që në konë, basket. Ja, do më ardhë Alfa Bar. Very good, very good. Ku është Reshtani, vëlla, kurrë s'jam konë? Në autostrada? Del për autostradës? Ah. Besa ju këtë hartën e Kosovës e dini vëlla. Kush e gjeti qëta i shtrajt i madh uji shahu? Kali. Kali shtrajt, kali madh, kali ujit, kali shah. Bukur ideja, jo. Gajret be. Kresh, a kida ide? Lojtar, mos është? Ardit? Lojtar, jo. Lojtar i shtrajt, lojtar i madh, lojtar uji, lojtar shaj, jo. Mbret, kisha thonë? Mbret, jo. Hajde. Ha? Mjeshtër. A pjo përshtatet? Po. Mjeshtër i madh, mjeshtër i ujit, ta nëjsh ujit burrë. Mjeshtër i Mjeshtër shumë. A ka mjeshtër të ujit, thatë? A visht ujit? Po ka, në varë të zotës. Asociacion 2, Teomani dhe Arbeli, hajde, që është së me najtë ulë të bërë burrë, kështë të livrit. Hajde, ka dalë dale ben, A, B, C, D, ben, A4. A4. Riciklimi. Plastika. Qa të pari? Bravo, pra, Teoman. A1. A1. Teo e gjatë tash. Vera. Reciklimi. Shishe. Që sa thjesht. Di nga papshen? Po. S'të bona pa drejtësi, ben. Jo, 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 tamam. Plastik, tha, far plastike, mund është po konë kofa. Me thy shishen, thy shishe në tavolinë, e tjera, tjera. Shishe dhe përfundimtarja? Përfundimtarja në ashta dreqi. Dreqi, kuku, për pak stokë, fërë më sa përmend më në këtë vakt. Për ti që kena... Ha? Ku? Ku, dhe? Jo, Teo, Ben. C4. C4. Politika. Sidomos te na? Tutje. Teoman. C1. C1. Gjyqtari. Ue. Që pjoni më i pak, jo gjyqtari në gjyq. Se të shkon mendja veç nëpër gjykata, ku thu gjyqtari. Tutje. Nuk po du me thonë që ka lidhje edhe me atë zgjidhja, po... C3. C3, po thot Beni. Para, jo para, para. Tutje. Teo. Aj C2. C2. popullore. Ah, asociacionet janë lojë speciale, ha? Ka s'shkon mendja këtu. Loja. Bravo! Loja me para, loja popullore, qëto dyja, veç, ose... Po, ose edhe para loja. Ose para loja. Loja, gjyqtari i lojës, referi dhe bek. Shishe dhe loja, shak she thonë Teo? Shkon, Shishe dhe loja. Shkon interesant mi gjetë, sa shben dhe Teo. Shishe dhe loja. Ka herë ka lezet në vetë mi gjetë herët, ka herë s'kom qef mi gjetë ju herët. Pe lo për ma vonë. Okej, okay, ki ide, a? Po. Pse sa tha? Se së nuk jam i sigurt. Po presim edhe pak. Okej, okay, më dhe ma mirë të luajnë njerëzit, bravo Teo. Ben? B4. B4, Beni, po thot? Ndrim. Ndrim i lojtarëve, po di jo diçka. Jo, Teoman. B një. B një. Iku. Shkoj, kush? Ma, iku. Moti, mot moti. Oho. Jo moti si mo, po muaje për shembull. Jo, jo, hajt, hajt. Viti. Mot mot, një e zgadhe. Mot moti, që i bje? Viti. A t'ja pranojmë Ben? Po, më shumë. Mot moti, viti. Bravo. Ta shto dhe viti dhe mos moti. Dyja. Po, mot moti o vit. Kur thu mot mot, shumë thom jo. Po, dhe, që të thash, tash, tash. Viti zero, viti parë. Ta zëmë shkollë të mesme. Ku? Shishe, viti, loja. Tutje? Ben? D3. D3. Dhëmbi. Qumshti. Mm, bravo, jo, Teo. D4. D4. Faji. Dhëmbi. E dhëmbit. Edhe e fajit. E dhëmbit dhe e fajit. Po, zor është asociacione me mja qëllu. Djeksta. Mm -hmm. Tutje? D një. Kauçi. Kauçi. Orendit, minerat, e tjera, tjera. Ka të bëjë me kauç, me minera, me sisteme. Minder. Ka të bëjë me kauça të vjetër, për shembull. Era në miner. Era në miner. jo, hajde, hajde. Që, kjo është një fanime, ka të bëjë me kauç të vjetër, me dhëmb të prisht. D2. D2, me pllaka. Pllaka, me pllaka. Mos është kurora? E, kurora e dhëmbit? Kurora e dhëmbit, po. Kau, kurora e kauçit, po përnaj... Po, janë do me të farë dekorshe. Korniza. Jo! Ben? Që për shembull pantallonat, për ta shtoj Ben. Setra, bluza, skijimit, që të skijimit. Okej. Ha? Veshje. Bravo. Ditë dhe ditë atje. Mi vesh kauçin, Po, mi di po, ku po, të po. prishet i vjetër. Shku mi Veshja vesh, vlla, mi fort, vesh veshja pijama kauçin. Por pijama të reja. Shishe viti loja veshje. Hajde se shkup të man, kena me shku aty me pi kafe, me hongër nej bukën e sa me. Kena do dhe na do punë që tre sate gjysë mi të fol, vlla. E gara, botën perëndimore që fol tre sate gjysë e quajnë hajvan. Që folët vlla tre sate gjysë pa da. Agon, gara, Gjinja ta kryjnë për gjysore misionin, ecin shpi. Tre sate gjysë lama, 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 dhe ve pse ke bo e kështa aty e politika e bota s'di shka e. A o ka din dikush që ta? Shishe, viti, loja, veshje. Llap. Fat. Jo. Solemne. Jo. Shishe, fat. Viti, loj, fat në loj, fat në veshje. Domethonë që kina fak, veshesh shpejt. Jo, llap që është aty? Solemne, shishe solemne, viti solemn, loja sol, veshje solemne, jo. Mua që ke shishe ti ma prish pak se. Pse? Po, kisha thonë veshje e re, për shembull, loja e re, viti, viti i ri, loja e re, jo. Ose e vjetër. Jo. Gota, shishja, deti, i detit. Për shembull, kolona D, te veshja, a? është veshje, po. kolona D, ka të bëjë me qika. A po ju nimon qika? Ka të bëjë me vajza, gra, se tash duhet të me pas kujdes, qysh po thua, grua, vajza, femna, s'di gjo. Qika, na thojmë qysh jena rrit. Qika, me vajza, me qika, çupa. A gjeti dikush? Ishi, bravo. Qysh tha? Fund. Po, fund. Fundi shishes, fundi vitit, fundi lojës dhe fund veshje, okay. Veshje fundi okay, për okay. qika. Prandaj. Kështu që Teoman, sa mikrofona duhet me hekna. A s'i marrë me vete, a? Mikrofonat a? Po. Qysh? Po kur të vina mos me qitë. Po dhe s'dush mu la një javë. Jo, jo, ti Po po mu la. Jo. Po mu la i luj. Bela pe hek mikrofonin në blok, jo bëj tash fill po them kështu. Po. A do më shku mi xhirua, ka ka të zëvendëson e bukuroshi. Mm. Ani, shiku të dura, kismet javën tjetër, shihemi prap, me mysafir, që shto më mujtë me na provoku pak inteligjenca, me na knaq, edhe me kvizin edhe në këngë të bukur që për na bën Ylberi me modeli unplugged. Teomani, Beni në asociacione dhe Besa Kabashi mysafir. Faleminderit shumë. Shifemi. Qu Teoman shkojmë të hajmë bukë se marum baco. Hajt.